Edhe unë jam shumë krenor se përmes 36 germave të alfabetit shqip, shumë turq kemi shqiptarizuar. Përmes 36 germave. Ju, që na lëftoni, i përdorni. Dhe jeni bamirësa, po edhe jeni bamirësa. Çfarë bamirësa? Me ndërtu xhamia. Ku? Në Zvicër. 2 milion, 3 milion, bamirësa, xhamia. Simbolin e Turqnisë. Po dhe bamirësa që ndihmojnë çështjen kombëtare, që janë muhammedan. Muhammedan nuk i besojnë hoxha, se din që hoxha rren. Hoxha është agent, agent i iblisit. Se iblisi ka gabu e ka thy urdhnin e Zotit, hoxha sa herë then urdhnin e Zotit. Kur ta theje hoxha urdhnin e Zotit, nuk e ndjek Kuranin, çka bëhet hoxha? Shejtan. Prandaj ato grinden ndërmjet veti. Ato e dinë saktësisht se unë çka flas jam tu folë me të vërtetën e Kuranit. Se ato i kanë frikë ndërgjegjes që e kanë rëndu.